Gjysëm të vërteta të bëra publike nga organi akuzës, kështu i ka cilësuar ish drejtori vlerësimit tatimor në Shkodra Grën Ramadani, akuzat e prokuroris për favorizim rimbursimit të TVSH-s për 4 subjekte në vlerën e 200.000 eurove, ku ky i fundit së bashku me drejtorin aktual të tatimeve Hysen Hysaj dhe ish inspektorin janë dërguar në gjykat. Nuk janë të provuara 4 kompani private të cilat kanë përfituar nga procesi i rimbursimeve. Por po, janë 4 kompani të cilat drejtori rajonal ka lëshuar vërtetime të rreme për fshehje borxhit, 3 prej cilave nuk kanë përfituar rimbursim pa lishëm, penguara sa kohë që drejtori i DVAK-s Grën Ramadani ishte në detyrë. Nuk bëhet fjalë për dëm financiar ndaj shtetit në vlerën 200.000 euro. Dëmi financiar real i shkaktuar shtetit është vlera 10.6 milion lekë të reja rimbursuar pas largimit nga puna drejtori i DVAK-s Grën Ramadani, pikërisht për shkak të refuzimit të rimbursimit pa liqëm nga i. Sa i përket rimbursimit të kompanisë Kalçatur Ofici Adelki, është e vërtet që ka përfituar rimbursim të veshëje të kreditushme, nërkohë që nuk kishte përfunduar një proces gjyqësor, akoma në gjithë shkallë gjyqësore për borxhet mbartura. Por vlera këtij rimbursimi është rikthyer shtetit, më njëherë pas marrjes dijenie zyrtarisht për vendimin e apelit. Shkak për prokurorin ka qenë mashtrimi i drejtorit rajonal për borxhet e subjektit, mos përmushja detyrimit ligjor për verifikim nga inspektori i rimbursimit dhe një shënim me dorë mbi praktikën e rimbursimit të drejtorit të DVAK-s, ku thuhet se ky rimbursim është bërë nën përgjegjësinë e drejtorit rajonal, i cili na deklaroi që ka marrë miratimin e drejtores kontrollit në DPT dhe drejtoresë përgjegjshme. Përgjigja nga drejtoresha e përgjithshme e tatimeve aso kohë, Briseida Shehaj, ka qenë zhgënjyese, ndërsa Ramadani shton se disponon për këto akuza dhe regjistrimet audiovizive. Titullarja më e lartë ka qenë njoftuar zyrtarisht në kohë reale për të gjitha ato dhe se me veprimet e saj ka pranuar në heshtje dhe nuk ka marrë asnjë mas për parandalimin e tyre. Prokuroria e Shkodrës ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim dy zhdrejtuesit kryesor të drejtorisë tatimeve, Hysen Hysaj dhe Agron Ramadani, të akuzuar për shpërdorim detyre. Hetimi ndaj tyre nisi në vitin 2016, ndërsa për çështjen e fjalë ka qenë thirrur në prokurorinë e Shkodrës pak muaj më parë edhe ish drejtoresha Briseida Shehaj.